Tani, kthejmë vëmendjen ka Express intervista, pasi ka zhvillime të momenteve të fundit. Do të realizojmë një intervistë tani as pak të ndikuar politikisht, plotësisht të pavarur dhe profesionale. Thjesht thën model për gazetarin botërore. Okej, okay, e ki bo gati? Po, po. Si bëjshë pak ma të mëlloja, bë? Nuk patëm ko, vazhdo një lutë. Okej, okay, faleminderit. Kërkoj ndjesë. Shikues nderuar, pra, Kosova është duke kaluar në shumë procese të zhvillimit. E ne sot në studio kemi të ftuar një antar të ekipit të analistëve të Kosovës, zotri Maskareni. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Atëherë mirëmbrëma Drin, faleminderit shumë për ftesën dhe po shpresoj që kemi më arrit në analizat mira që më analizu situatën, domthonë politikën në Kosovë, të marr parasysh që Kosova është u kaluar në për batica dhe zbatica të ndryshme. Zotri, si komentoni zhvillimet e fundit, mos pranimin e Kosovës në Interpol? Atëherë, po besoj që edhe ju e keni përcjellë ngjarjen edhe prej safërmi. Ne, do më thonë, ekipi jonë kemi qenë atje gjatë gjithë kohës, kemi qenë do më thonë duke lubuar, ju kemi të reguar gjitha shteteve atje, se Kosova është vend i Rita Orës, i Dua Lipës, i Majlinda Kelmendit, e shumë e shumë figurave tjera, po të e marë, do më thonë, parasysh edhe problemet që i hasëm atje, unë mundam me thonë që këtë radhë ka qenë diplomacia ma sukseshme e skenës më në politike kosovare, kemi qenë ma ofër se kur me vota, po ka qiki vogël drinë, shkoj ke ma nëj. Se qëtë ke, a? Se qëtë ke. Kje bjen sa ki pare edhe që është lëbën, a? Po pikresht të drinë, se me 1.2 milion euro të bugjetit Kosovës, ku me shku njëri ma për para? Mandej kishim telashe, ekipi negociatoru përbëjke prej 69 vetave, ta shti bëdin, dikush tezen, dikush halen, mës milion ona, shu duke kemi marrë me veti, dikush nëj baldes ka ty këtu, Dubai edhe i shtrajt, ma ndi edhe një teze e me autek atje, jo, zalli Saharës i mirë, po thoj një mirë për e umë, jo lem edhe Deven, Dubai i shtrajt, kam i quak ato pare ma për pare. Do më thënë, ju i kene arzgjun ka bugjeti Kosovës 1.2 milion euro, edhe nuk kene arrit me antarësu Kosovën në Interpol. Si? Jo, 1.2 milion euro, t'lutna, t'jemi qartë, jenë argjumë 1.1 milion euro, mos e dizinformoni publikun, kjo është rren, është dizinformat edhe është rren, tipo rren këtë rast, edhe në rast se nuk e informoni publikun për shpenzimit e sakta, unë dytërona me liru me njëherë studion. Falë, Hashim, ma e ti? Jo. Nëjse, kush e ka këshyrë, nëjë? Jo. Kush e ka kthyr për 100 mijë euro tek e fundit? Kërkoj ndjes. Po, dhe që aty është edhe ideja. Okej, okay, pra shikues nderuar, me mua në studio është një nga antarët e ekipit realizues të TV show Maskarenjët, i cili do të transmetohet çdo të dielë në Koavizion në ora 20:44, pra mund të informoheni tani edhe më shumë rreth këtij emisioni. Zoti Maskaren, çka do të ketë? Atëherë, fillimisht faleminderit për ftesën. Si që të cek edhe ti, me TV show Maskareni do të filloje gjdo të djelë transmitimin në KTV prej orës të 20:24. TV show Maskareni është një format unik në Kosovë që potentojmë, do më thonë që cilim kualitet, si do mos të këshikuasit. Po, sa është gjatë emisione dhe sa është të vështirë me realizu këtë format, kështu mrapsht? Po, mund emisioni është gjatë 20 minuta, se 40 minuta, se kohë që nështë asë nga kuptojnë. 2 herë në 20. Po, 2 ka 20, ka një herë kohë dhe marketing. Oshtë interesant, është, po mendoj, kemi hy një svid diçka e cejka dhe maje që është unike, ta shojmë që shpo e presim. Normalisht qëllimi i Maskarenjeve ose i TV show Maskarenjeve është, si që cejka është emision satirik politik, pak kemi diçka pjesë të radhës, pak pilojmeve dhe vërteta, këtë ka pak që shtu. Këtë, ka pak bëhet shumë. Po, a vëndë nga zbëllën diçka nga epizodi i parë që do t'ipet të djelen, qka do t'ket në përmbajtje? Po, psas, po kena qka me folë në Kosova, dinamike modhe. Përmbajtje është të thjesht, kemi, po mendoj, pak të regova për politikës, dështimet në Interpol, që këtë taksa 100%, këshyrim pak edhe për estradës që ahim me nxerë, emisioni do më thonë është, po mendojmë që është atraktiv për shikusit, ka pak kemi wine sa, kemi prank sa,
kemi edhe një pjesë të recitimeve, që këto janë domthonë ekskluzive për emisionin tuaj, po ta shohim, pjaloj më shumë shikuesve me pa diele. Okej, një porosi për shikuesit që tani veç e kuptuan lajmin e fundit se maskarenjët nisin nga të diela në KTV 2424. Atë gjithë shikuesit domethënë i ftoj që çdo diele domethënë sikur çdo ditë që mos ta kthejnë gjithmonë ka koavizionin, ta mbajnë gjithmonë koavizionin. Koavizioni gjithmonë ka qenë në televizion opozit, tash bashkë me maskarenjët ne si emision po tentohemi që të bëhemi opozita më e fortë në Kosovë, si për opozitën, po ashtu edhe për opozitën. Opozita opozitës. Po, opozita opozitës, me një fjalë. Telekomanda tona është prej orës 20:44 çdo diele. Këshoni maskarenjët, po besoj që ja vlen. A do ne më kthy marr në era jo? Ta shohim, çështë janë kushtet. Çështë janë kushtet. Okej, okay, zotri maskaren, falenderoj shumë për kohën që ndove këtu në Express Intervist. Shihemi të dielën. Atëherë falenderoj edhe nga ana juaj për ftesën. Shihemi.